fundjava që sapo lan pas ka qenë mjaft pozitive për një pjesë të mirë të legionarëve të kombëtare shqiptare. Odise Roshi po kalon një formë shumë të mirë në kampionatin turk. Me sfushore kuqezi gjeti rrugën e rrjetës në sfidën e Sakarya Spor me Bandimira Spor. Te goli u rikthye dhe Armando Sadiku, sulmuesi kuqezi realizoi një gol shumë të bukur në barazimin 2-2 të Mohun Began Daiz Bengal. Një formë fantastike po kalon dhe Christian Shpendi, sulmuesi i Shpresave vendosi fitoren e radhës së Çezenës në kampionat ndaj Fermana. Taulan Seferi vion të jetë decisiv me golet e tij edhe në misore, a i gjithë sërish rrungë në rjetës, në sfidën ndaj Bani Jas, Altavon. Ernest Mushja nisi si titular në deshën misore ndaj Rezezvoj dhe shënoi golin e partë të takimin në fitoren 3-1. Mario Mitaj gjithë rrungë në rjetës me lokomotivin e Moskës në deshën misore ndaj Kajrat Almaty. Armando Broja bërë debutimin e tij me skuadrën e re Fulham, sulmuesi kuqezi u transferua në minutat e fundit të mërkatës nga Chelsea të Fulham. Titular me skuadrat e tyre u aktivizuan dhe Erhan Kastrati, Bergjim City, Adrian Ismaili, Nedim Bajrami, dhe Rey Manaj, dërsa Kejdi Bare, Uzuni, Arnor Muja dhe Sokol Cikaleshi dhe në kontributin e tij si zvëncues.